Kam në lidhje të drejtë për drejtë kolegun Ermal Via. Të përshëndes Ermal. Po, Elisa, përshëndetje. Sot gjykata e posaçme në fakt pritet të vendosë përsa i përket të kalojë për gjykim ose jo dosjen për ish ministrin e mbrojtjes Fatmir Mediu. Cilat janë detajet që mundem të përcjellim? Seansa do të zhvillohet në orën 14, ku gjyqtari Irena Gjoka do të vendos në fakt në rast se do të kaloj për gjykim apo do të pranoj apo jo kërkesën e prokurorisë për të kaluar në gjykim ndosjen da ish ministrit të mbrojtjes, Fatmir Mediu, të akuzuar për shpërdorim të tyre dhe shpërdorim të tyre të kryer në bashkëpunim me zinxhirin komandues ushtarak. Janë këto dy vepra penale për të cilën ish ministri i mbrojtjes Mediu është marrë pandehur, kjo në lidhje me shpërtimin e Gërdecit, ku humbën jetën 26 persona dhe u plagosën qindra të tjerë. Seanca e mëparshme në fakt duhet thënë se është tyr për shkak se prokurorët e çështjes, prokurori Klodian Prau ka qenë në një seminar jashtë vendit, ndërsa ditën e sotme pritet që kjo seancë të zhvillohet ku Irena Gjoka, pra gjyqtare e posaçme, pritet të vendosë sa i takon kërkesës së prokurorisë për kalimin për gjykim të dosjes ndaj Mediut. Pritet të fakt në rast se do të kalojë apo jo kjo dosje për gjykim apo do t'i kthehet prokurorisë për veprime të tjera hetimore. Kujtojmë në fakt se zoti Mediu në gjatë po themi gjatë komunikimit të akuzës, ai ka mohuar akuzat e prokurorisë duke thënë në fakt se kjo është vetëm një proces i montuar politikisht, ai nuk ka lidhje po themi sa i takon shpërtimit të Gërdesit apo dhe po themi batjes së përgjegjësisë sa i takon ngritjes së fabrikës së demontimit të armëve në Gërdes për të cilin e akuzon dhe prokuroria posaçme. Kujtojmë në fakt që përveç Mediut, pra përveç hetimit ndaj Mediut, prokuroria posaçme ka fraksionuar dhe hetimet sa i takon dosjes së Gërdecit, ku po kryen veprime hetimore për dy akuzat, të korrupsionit të zyrtarëve të lartë shtetëror dhe pastrimit të parave. Janë këto dy akuza për të cilën prokuroria po kryen veprime të tjera hetimore, ku kujtojmë në herët në fakt ku në prokurinë e posaçme është thirrur për të dhënë deklarim dhe djali i ish-kryeministit Berisha, Shkërzem Berisha, ku ky i fundit ka dhënë sqarime përballë prokurorisë në lidhje me këto dy akuza. Kujtojmë në fakt që Berisha ka dhënë sqarime si person që ka djeni dhe jo se ndaj tij mund të jetë kryer ndonjë veprim tjetër hetimor. Përveç Berishës, më herët në prokurinë e posaçme është thirrur edhe ish-ministri i drejtësisë së kohë zoti Aldo Bumçi, ku dhe ky i fundit në fakt ka dhënë sqarime përballë prokurorisë në lidhje me këto dy akuza të regjistruara nga prokuroria, por jo për emra konkret, por si persona që kanë djeni. Kujtojmë në fakt që Bumçi është thirrur në prokurinë e posaçme në lidhje me një shkresë të hartuar prej ministrisë së kohës, pra prej ministrisë së drejtësisë së kohës, ku jepte pëlqimin për ngritjen e fabrikës së demontimit të armëve në Gërdec, por si për këtij dokumenti le të themi ku ishte hartuar kjo shkresë, shënohej për Shkërzim Berishën. Pikërisht për këtë shkresë Bumçi ka dhënë sqarime në prokurinë e posaçme, ku në daljen për media në fakt ai ka sqaruar edhe publikun, ku sipas Bumçit nuk është shkrimi i tij apo firma e tij, dhe ai pretendon se ajo është falsifikuar. Për të gjitha këto në fakt prokuroria po kryen veprime hetimore sa i takon ato dy akuzat për cilat unë i përmenda, korrupsionit të zyrtarëve të lartë shtetëror dhe pastrimit të parave në një dosje tjetër të fraksionuar, ndryshe nga hetimet që tashmë janë mbyllur për ish-ministrin e mbrojtjes Mediu, i cili do të përballet me dy akuzat të shpëdorimit detyrës dhe shpëdorimit detyrës të kryer në bashkëpunim. Sa i takon kësaj çështje, Ermal, përveç emrave që artikulove pak më herët, pritet të tjerë persona që mund të merren në pyetje në kuadër të atyre që mund të kenë ndjeni për ngjarjen, sipas burimeve që disponon? Në fakt, prokuroria është në fazët e para hetimore, ku kryesisht po kryen veprime mbi dokumentat shkresor të sekuestruara nga prokuroria e posaçme, dhe në një moment të dytë pritet që personat që mund të kenë djeni apo që mund të kenë lëshuar këto shkresa apo këto dokumenta të japin deklarime në prokurinë e posaçme sa i takon atyre dy akuzave të ngritura nga ky institucion. Pritet që zyrtarët e lartë kohës në fakt japin sqarime në prokurinë e posaçme në rast se do të thras nevoja prokurorët që këta persona të vijnë të japin sqarime përballë prokurorisë për të bërë të mundur më pas edhe ngritjen apo jo zyrtare të akuzës korrupsioni zyrtarëve të lartë apo dhe pastrimit të parave. Kujtojmë në fakt që këto dy akuza bëhet fjalë në fakt për shitjen e municioneve në kohën në rreth vitit 2008, do mos gaboj, shitjen e municioneve nga Ministria e Mbrojtjes së Kohës Armos në dy kompani të tjera, një me selinë në Florida dhe një tjetër me selinë në Kipro. Pra për këto
shitjen e municionit në atë kohë, prokuroria ka dyshime se mund të jenë korruptuar zyrtarë të lartë të kohës dhe mund të jenë me qëllim për të fshehur paratë për veprën penale të fshehjes së pasurisë. Falenderoj shumë Ermal Bia.